A keni një informata, si është gjendja aty? Këta punëtor, unë nuk flasë për gjendjen, dhe më gjendja në gjithë atë kompleksin e termocentraleve, është, unë kam qenë para disa viteve dhe tash, edhe më po them, se cilit prej nesh kujt dush, përveç atyre që gati kanë lindë aty punojnë, po t'i them që shkoni natën, ecni vetë, në guxovshi me shku, me ecën në kompleksin e termocentrale vetë, ju natën, me hype njënit s'ka në tjetërin, qka dush pjoja. Zgudzoni, një gjendje e tjilë jashtë edhe brenda është e kryume. Pa kujdesia, vjetërsia, kreta. Nuk ka një sistem, dhe më thonë, unë sot që akum vrej, dhe më thonë, nuk ka një sistem të menagjimit krizave që shdojt. Nuk ka ka munges të ozimeve për menagjimin e situatave edhe komunikim në këtë rast krizave. Po, më përkëthejnë edhe të një moment tjetër. Unë e kuptoj Zotin Gjuka, se Zotin Gjuka i ka pas punëtor të kolegë. Unë e si kam pas kolegë. Dhe e kuptoj se ata ka nevoj për solidaritetin e normuar shëqëror, nuk ka nevoj për mshirën e avokatit popullit. Ata ka nevoj për një sigurim shëndetësor edhe për një sigurim jetësor. Edhe jo, mi ju metë, thmitë në rrugë. Për këto lufton avokati popullit. Nuk kam unë. Mu më interesant të ashtë të kjerë.